Tym i madh mbuloj qiellën mes Prishtinës e Fushë-Kosovës të enjtën pas dite. Kjo kur në rrëth 10 depot të perimeve në tregun e gjelbër ra një zjarme për masat të mëdha. Mobilizimi zjarfikësve ishte i shpejt, por atyre për pak qaste ju desh edhe ndime e punonjësve të tregut për t'ju kundërpërgjigjur zjarit. Edhe policia ishte në krye të detyrës për t'asiguruar vendngjarjen duke evakuar njerëzit për rreth. Pas jetëve prioritetisht e shpëtimi i mallit të mbetur. Në vendngjarje ftua edhe kecsi që ndërprejo rrymen, ndërsa motivet e zjarrit nuk dihen akoma. Informatet e para që është incident zjarri. Policia e Kosovës, njësia e hetimeve, së bashku me ekspertin e zjarrit, janë në vendngjarje dhe ata do të bajnë hetimin në lidhje me shkakun e këtij zjarri. Zjarrfikësve kryeqytetas në ndihmë dalin edhe kolegët nga komunat fqinje, përfshirë edhe kamionet nga policia e aeroporti. Të gjithë bashkë evituan të ndodhë diçka më e madhe. Rrezikshmëria ka qenë jashtëzakonisht e madhe, kanë shpëtuar shumë, po edhe kanë shpëtuar edhe një depo që ka qenë afër me mjete ekspeduese që janë për. Kjo është emritja më e madhe e tyne. Tash zjarri është nën kontroll. Në vendngjarje ishin edhe dy auto ambulanca me dy të tjera në gatishmëri, e intervenimi i tyre ishte minimal. Kanë qenë vetëm dy persona me djegje sipërfaqësore, lëndime të lehta trupore pi djegjes për shkak zjarrit, janë trajtuar në vendin e ngjarjes këtu, edhe ju ka dhënë ndihmë parë. Vonë pas dite, për të parë dëmet nga zjarri, erdhen edhe ministri i brendshëm Gjelal Sveçla e ai i mbrojtjes Armand Mehaj, teksa policia lëshoi në qiell dronin për të parë nga lart atë që kishte ngjarë këtu. Pronarët e depove të përfshira nga zjarri nuk deshen të prononcohen para kamerës, por prapa saj thanë se dyshojnë që zjarri u shkaktua nga rryma, dhe sipas tyre vlera e dëmit është 100 mijë euro.